përmjet Skype-it me mua do të jetë në një lidhje në këtë moment eksperti e çështjeve zgjedhore Gerta Meta. Zonja Meta, përshëndetje. Sot në takimin me presidentin, partitë e vogla kanë propozuar që data e zgjedhjeve të jetë mes 4 majit. Mendoni se do të arrihet një konsensus mes palëve duke qenë se tashmë majoranca ka kërkuar datën 11 maj? Shikoj, natyrisht që ne na vjen mirë që e dëgjojmë që presidenti ose institucioni presidentit ka filluar takimet me partitë politike, është një eksperiencë dhe një situash histori që ky institucion tashmë e ka krijuar që përpara se të fiksohet institucionalisht dhe të dekretohet data e zgjedhjeve, do duhet patjetër një konsultim me gjitha forcat politike të cilat do të jenë ngarëse dhe aktor potencial në zgjedhjet e 2025-s. Absolutisht që nuk po i hym pjesës që ndoshta duhet bërë më shpejt që të merrej ky reagim dhe kjo lloj dakordësie nga forcat politike, por fakti që të gjithë aktorët politik tashmë janë të mobilizuar për të dhënë, ti thua, opsionin e tyre, edhe si thua, logjikën e tyre që pse kërkohet një datë e voditshme për të gjitha palët, dhe data tregon si thua dhe hym në procesin zgjedhor me një datë që do të ketë një lloj dakordësie për të pasur një lloj demokracie të garës në ditën e zgjedhjeve. Janë dy data si kundër dhe ju e prekët, që absolutisht edhe ne tashmë jemi në djeni të datës 4 dhe datës 11. Kemi një lloj reagimi nga partitë e vogla të cilët kanë qenë të parët aktorë që janë takuar sot me presidentin, dhe natyrisht edhe nga komunikimet tona kemi arritur që të marrim një lloj situash analize të përzgjedhjes së datës 4 maj. Partitë vogla datë duke dhënë argumentat e tyre që data 11 maj që supozohet që mund të ketë një dakordsi dhe nga palët e tjera ose do të kërkohet nga partitë më dha dhe ndoshta nga Partia Socialiste sikundër UCEK, nuk është e parapëlqyer për vetë faktin që data 9 maj është një aktivitet madhor që do ta bëjë qeveria në përkuptim të ditës fitores kundër nazizmit, dhe natyrisht ka një aktivitet tjetër që të gjithë palët e komunitetit ndërkombëtar do të jenë në Tiranë, dhe natyrisht që do të jetë një lloj situash padrejtësie nga ana e partive të vogla gjykohet që detyrimisht kryeministri ose Partia Socialiste do të jetë në charge të këtyre aktiviteteve, dhe duke konsideruar që jemi dy ditë para zgjedhjeve, nëse do të caktohet data 11 maj, kjo e prish situash ekuilibrin dhe disbalancën e një fushate zgjedhore ku palët duhet të jenë në situash një lloj në testimin edhe në fillimin e fushatës zgjedhore në mënyrë të drejtë dhe të barabartë. Po çfarë ndryshimi ka data 4 maj dhe data 11 maj? Ju kuptoj qartë. Po ku është diferenca ndërmjet 4 majit dhe 11 majit? Për të pasur një lloj, domethënë sipas analizës, është për të pasur një lloj balance që mos shfrytëzohen limitet e gjithë potencialit dhe kohës televizive që vetë kryeministri dhe gjithë qeveria dhe gjithë anëtarët e kabinetit do të kenë për disa aktivitete të cilat janë të paracaktuara në agendën qeveritare, dhe natyrisht kjo nuk i shërben situash gjithë panoramës dhe gjithë ngarkesës politike që aktorët dhe situash partitë tjera të vogla dhe ndoshta dhe aleat të tjerë të cilët janë në këtë lloj diskursi që nuk mundet të ja lënë situash gjithë këtë lloj propagande hyrjes në ditën e zgjedhjeve në 11 maj, kur i gjithë komunitetin ndërkombëtar do të jetë me kryeministrin, kur gjithë panorama do të jetë dhe media do të jetë duke pasqyruar të gjitha këto aktivitete, do të jenë si thua brigada e luftëtarëve të luftës nacional çlirimtare. Domethënë është ideja që do të përdoren si thua pensionistët përpara se të hyjet në zgjedhje duke përdorur këtë lloj propagande nga ana e qeverisë apo nga aktivitetet të cilat janë të paracaktuara në agendën politike të qeverisë apo majorancës aktuale. Të paktën këto janë deri tani situash disa deklarime sporadike, por ndërkohë ne do të dëgjojmë edhe palët e tjera, natyrisht do të
do të shikohet se si do të jetë edhe analiza që do të bëj institucioni i presidencës për të ndarë, si thua, dy datat finale, 4 dhe 11 majin e 2025-s për të përcaktuar, si thua, dhe për të dekretuar përfundimisht këtë datë që të fillojnë, si thua, të gjithë institucionet që mirë administrojnë procesin zgjedhor. Sepse le të themi që natyrisht kjo është një si thua, fillimi një diskursi të garës politike, por natyrisht fillon me dekretimin e datës së zgjedhjeve, por palët politike përveç se diskutimit të datës së zgjedhjeve kanë në agendën e tyre politike edhe një kërkesë nga kryekomisioneri i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të pasur një lloj dakordësie në lidhje me disa ndryshime të kodit zgjedhor, sidomos dhe specifikisht për disa afate ligjore që ata duhet i rishikojnë, meqense ne gjithë dim tashmë që zgjedhjet e 2025-s kanë një rrisim të veçantë përveç gjithë problematikave që ka pasur ngarkesa politike brenda territorit të Shqipërisë. Ne do kemi dhe votën e gjithë shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë dhe natyrisht kjo është një ngarkesë e madhe për afatet e kalkuluara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Zonja Meta, pikërisht është kërkuar për të pasur një dakordsi për ndryshimin e këtyre afateve ligjore të shprehura konkretisht në kodin zgjedhor. Zoti Duka tha se zgjedhjet duhet të zhvillojnë, edhe ju e përmendët, para samitit të Komunitetit Politik Evropian, pasi kjo mund të ndikojë në zgjedhje. Opinioni juaj në lidhje me këtë, cili është? Mendoni dhe ju kështu? Shiko, unë mendoj që mos ta konfuzojmë situatën për para kohë, absolutisht që ne jemi dakord për një garë zgjedhore dhe për një fushat zgjedhore, sepse ju e kuptoni që në qofë se do t'jetë data 11 maj, do t'jemi 2 ditë para zgjedhjeve. 9 maj, edhe në 11 maj do t'jenë zgjedhjet që do t'jemi edhe atë në pragun e heshtje zgjedhore, edhe mbylljes së fushatës zgjedhore, kështu që natyrisht partit kanë atë interesin e tyre për të parë që ngarkesa dhe propaganda politike do t'jetë e maksimalizuar për Partinë Socialiste dhe për mazhurancën aktuale. Kështu që ata duan që të anashkalojnë të gjithë këtë lloj aktiviteti madhor që është i përcaktuar, por ndoshta do duhet një lloj transparencë nga qeveria për ta parë që a ka qenë në agjend ky lloj aktiviteti dhe i fiksuar komo para apo është një aktivitet i stisur për të paraprirë, si thua, kompozitetit të mbylljes së fushatës zgjedhore, nëse data do të jetë gjithmonë data 11 maj. Kështu që për sa kohë jemi në fazën e diskutimeve dhe për sa kohë kemi një lloj shqetësimi të aktorëve politikës të cilët do të jenë subjekte zgjedhore garuese, unë mendoj që kjo analizë duhet bërë edhe duhet reflektuar edhe nga vetë presidenti, cili është situash institucioni bazik i cili ka situash edhe atë postin e ti honorifik për të dekretuar datën e zgjedhjeve, bazuar pikërisht në këto kërkesa edhe në këto konsultimet paraprake, se le të themi edhe ta bëjmë pyetjen që cili është sensi dhe qëllimi që këto parti po pyeten paraprakisht, dhe në qoftë se ata shprehin një shqetësim dhe ata e kanë shumë seriozisht artikulimin që preket standardi i procesit zgjedhor të 2025-s, qoftë edhe me një datë jo parapëlqyese për gjithë komunitetin e partive politike, natyrisht që kjo është një peshë që duhet ta mbajë jo vetëm partitë politike, por dhe institucionet që e dekreton datën e zgjedhjeve. Pas takimit, zoti Idrizi tha se janë ende në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese për padinë që është bërë nga partitë e vogla kundër kodit të ri elektoral dakordsuar mes PD-s edhe PS-s për mbylljen e listave me 1/3. Nëse do të pranohej padia, çfarë ndodhte më pas? Çfarë do të ndodhë? Nëse do të kemi hapjen e listave, është pyetja më konkrete. Pra partitë e vogla janë kundër kodit të ri elektoral, pra me mbylljen e listave me 1/3, nëse hapen. Janë për t'i hapur listat. Në qoftë se gjykata kushtetuese do të marrë një vendim të tillë, patjetër që ne jemi përpara faktit që vendimet e gjykatës kushtetuese janë të padiskutueshme, natyrisht do të ketë një reflektim të shpejtë për sa i përket mënyrës se si do të operohet në përkthimin e listave zgjedhore. Mendojmë që nuk është vetëm kjo, ne kemi dhe situash kallëzime të tjera dhe paditë të tjera në gjykatën kushtetuese dhe nga aktorë të tjerë të partive politike, dhe natyrisht që jemi edhe ne
dita ditës të prirur për ta mirë pritur edhe për ta lexuar edhe për të zbardhur në kohë këto vendime të gjykatës kushtetuese, natyrisht dhe gjykata kushtetuese duhet japi një si thua indikacion për sa i përket a do ta kemi të vendim përpara zgjedhjeve të 2025-s. Dhe e mira kështu do të ishte që para datës dhe dekretimit të datës së zgjedhjeve ne duhet kishim një vendim gjykatës kushtetuese, por patjetër që të gjitha partitë janë të angazhuara dhe jo vetëm partitë, por dhe ne si aktor shoqëri civile kemi pas në rekomandimet tona që edhe në një nga sugjerimet tona që patjetër një alternativë shumë e mirë për të pasur përfshirjen e qytetarëve jo vetëm si votues të mirë fillt në ditën e zgjedhjeve dhe lista e hapur do të ishte si thua një aksion politik i rëndësishëm për qytetarët që ata të vendosin vetë për kandidatët që ata do t'i përfaqësojnë në parlamentin e ri të Shqipërisë. Kështu që besoj që kjo do të ishte një fitore jo vetëm për partitë politike, por ndoshta edhe për vetë qytetarët, të cilët do ta vlerësonin edhe më tepër fuqinë e votës dhe rëndësinë institucionale që ka vota e tyre, sidomos në periudhë zgjedhore dhe në mënyrë të veçantë në ditën e zgjedhjeve. Vota e emigrantëve është miratuar, mendoni se do të realizohet teknikisht sa i takon çështjes së postës e kanë fjalën dhe që të numërohet në kohën e dur dhe ashtu siç duhet? Po, kjo është një pyetje më të vërtet që besoj që gjallë interes edhe kuriozitet shumë të madh në mënyrën se si do të menaxhohet vota e diasporës apo e gjithë qytetarëve shqiptar jashtë territorit të Shqipërisë. Ashtu si kundër ne gjithmonë kemi thënë që partitë politike tashmë e morën këtë lloj vendimarrje pa e konsultuar me bazë të gjërë që a do duhej vota e diasporës në zgjedhjet e 2025-s, pavarësisht artikulimeve politike që ne kemi 4 vjet që i dëgjojmë që nga ndryshimet kushtetuese të korrikut të 2020-s, që nga vendosja në kodin zgjedhor në zgjedhjet e prillit të 2021-shit që është një premtim i cili duhet realizuar që atëherë u realizuan dhe zgjedhjet e tjera, erdhëm në zgjedhjet e 2025-s, pra është një lloj si thua premtimi i kalkuluar mirë nga palët politike në mënyrën se si ata kanë lozur për ta paraqitur përpara elektoratit brenda dhe jashtë territorit të Shqipërisë. Jemi në një moment shumë kritik. Unë edhe theksova dhe pak më përpara që edhe institucioni i Komisionit Qendror Zgjedhjeve e ka dhënë alarmin e tij që në qoftë se palët politike nuk do të gjejnë atë lloj dakordësie për të përshpejtuar dhe afruar afatet ligjore në mënyrën se si do të menaxhohet nga Komisioni Qendror Zgjedhjeve, si do të regjistrohen partitë dhe subjektet, sepse kanë afatet e tyre, si do të regjistrohen koalicionet, si do të jetë procesi i ankimimit në kolegjin zgjedhor për gjitha kundërshtitë që do të kenë palët politike me fillimin e fushatës zgjedhore deri në ditën e zgjedhjeve dhe pasaj. Të gjitha këto kanë kosto edhe afat kohor, sa të bëhet pagia, sa të shkojnë në institucion në kolegj, sa të zbardhet kolegji vendimi do të ditë. Të gjitha këto pra e rrisin situash dhe e kufizojnë deri në limite punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të mirë administruar atë që juve e cekët regjistrimin e gjithë shqiptarëve në platformën që do të përgatisë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme, investimi i postës për të dërguar materialet zgjedhore për shirë fletën e votimit. Juve e dini që fleta e votimit ka përveç se kostos së prodhimit, ka dhe ajo afatet e veta, ka dhe ajo pjesën e shpërndarjes së fletëve të votimit. Jo vetëm brenda territorit Shqipërisë, por e investuar nga një institucion si që është posta shqiptare, ajo duhet llogaritur mirë, sepse ka një afat ligjor që nëse fleta e votimit nuk kthehet nga votuesit jashtë territorit Shqipërisë, brenda orës 7 mbasdite, në ditën e zgjedhjeve, ajo nuk do të konsiderohet më dhe nuk do të numërohet si votë. Pra shikoni që ka një problematik shumë të gjerë për sa i përket afateve fillestare dhe jo më gjithë procesit që patjetër do të jetë i monitorueshëm, i mbikëqyrur, jo vetëm nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe nga administrata e saj, por natyrisht shpresojmë që ne të kemi edhe një numër të konsiderueshëm të vëzhguesve vendas
të cilët do të mbështeten me iniciativat e tyre dhe nga komuniteti dhe donatorët dhe voluntar, për të mos lejuar asnjë lloj kompromisi që të kemi korrupsion zgjedhor dhe abuzim me votën e qytetarëve që jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë nga ana procedurale, dhe jo vetëm me ta, por edhe me votën e qytetarëve brenda territorit të Shqipërisë, meqense ju e dini që në gjithë këto vite ka disa problematika të përsëritura, të cilat e kanë prekur standardin dhe nuk e kanë çuar finalizimin e procesit zgjedhor, që të konsiderohet si një proces me standarde dhe një proces i certifikuar pozitivisht edhe nga misionet ndërkombëtare, si kur është ODIRI, i cili është një ndër aktorët që vlerëson e kuptoj edhe certifikon përfundimisht zgjedhjet në Shqipëri. Dhe një pyetje fundit, për faktin se dy partitë opozitare janë me lider të izoluar, si do të shkojmë në këto zgjedhje? I referohet Partisë së Lirisë dhe Partisë Demokratike. Po. Është një pyetje edhe kjo shumë interesante që i shërben situatës në të cilën do të zhvillohen dhe konteksti politik që do të zhvillohet procesi zgjedhor 2025-s, patjetër që është një situatë jo e parë ndonjëherë në kuptimin që dy lidera të dy partive të cilat kanë angazhimet e veta, kanë historinë e vetë. Ne jemi dëshmitar të asaj çoroditje në zgjedhjet e fundit që u bë me kryetarin e koalicionit të zgjedhjeve të fundit me zotin Berisha dhe gjithë diskursin politik që u bë atëherë. Do të jetë kryetari, emri i kryetarit të zotit Berisha në koalicion apo do të jetë i zotit Meta? Kështu që tashmë kemi edhe një dos tjetër dhe një emër tjetër i cili nuk është në gjendje për ta ndjekur partinë për hir të institucioneve të drejtësisë derisa të kemi një vendimarrje, dhe cila kjo do të flasë dhe natyrisht që zgjedhjet e 2025-s do të preken edhe nga kjo çorbitje, kështu që natyrisht mendoj që institucionet e drejtësisë duhet patjetër që edhe ata të japin, si thua, verdiktin e tyre dhe vendimarrjen e tyre për të sqaruar dhe për të ndihmuar këtë lloj procesi. Ne kemi edhe një aktor tjetër si që është zoti Basha, i cili dhe ai pritet që të krijojë partinë e tij të re. Ne nuk e dimë për momentin a do të jetë me parti të re apo do të aderoj në partitë opozitare rreth e rrotull. Pra, të gjitha këto janë, si thua, e ngarkojnë situatën politike dhe nuk i shërbejnë, si thua, qartësisë, se neve jemi të interesuar vërtet se cila do të jetë performanca e këtyre aktorëve të politikës, por ajo që ne na shqetëson më tepër është votuesi dhe koha që do t'i jepet në dispozicion votuesve shqiptar për të pasur një proces zgjedhor që do t'i lihet koha e dur për ta menduar ata zgjedhjen duke dëgjuar si thua programe edhe premtime të cilat janë të gjetura për të patur atë çka thuhet më tepër në lidhje me mënyrën se si ata do ta besojnë edhe do ta adresojnë votën e tyre për të bërë zgjedhjen e tyre më të mirë për secilin nga subjektet që do të jetë pjesë e garës në zgjedhjet e 2025. Faleminderit zonja Meta që ishit me lajmet në MCN. Po, faleminderit edhe juve.